Fuksi do jetë shumë krenar për këtë djalë që quhet Elnor, 24 vjeç, i cili vjen në kategorinë mix për të kënduar Foy Vance, Make It Rain. Shpresoj shumë që të kemi një kuksian këtu. Forca Kuksi. Well now let me go. Përshëndetje. Shëndetje Elnor. Përshëndetje. Çfarë do këndojmë sot, që është moment shumë i rëndësishëm. Unë do këndoj Make It Rain nga Foy Vance. Edhe është një këngë që kam një lidhje të fortë emocionale, edhe shpresoj të dalë sa më mirë. Elnor, pse mendon ti që e meriton të kalosh në të 500 finalist? Mendoj sepse kam punuar fort për këtë ditë, edhe mendoj që mund t'jap shumë më shumë në netet live, edhe pse jo deri në finale. Sukses. Faleminderit. It just keeps on getting high. Faleminderit. Jemi në një garë gladiatorë. Po braf. Ed Sheeran e ka kënduar këngën me melodicitet, se ka drama jo. Dhe pati këtu emocion njerëzor. Ndjeva një lloj dridhje në frazën muzikore në momentet caktuara. Tani, ajo mund ta penalizoj ose jo është çështje tjetër dhe ti e vendos, por... Më pëlqen shumë kur ka te pjesa e ngritjeve, po pasaj te pjesa e refrenit ka ato zbritje që mund t'i zbriste pak më shumë, më mirë, më me teknikë.